Po, Aida, përshëndetje. Në fakt, sërisht është rikthyer në vëmendje Misto Mame për sa I përket aksidenteve. Një ditë më parë në kryqëzimin e rrugëve konferenca e Pezës dhe rrugës Bego Hoxha ka ndodhur një tjetër aksident I cili ka pësuar pra ka përfunduar me humbje në jetë drejtuesi I biçikletës është përplasur me një kamion I cili për fat të keq për shkak të plagëve tepër të rënda të marra nuk ka mundur të mbijetojë. Gjaja ka ndodhur këtu prapa krave të mi, jemi pikërisht në afërsi edhe të semaforit, drejtuesi I biçikletës ka qenë pra duke kaluar në anën tjetër dhe kur është kapur pra nga kamionit në të cilin ka përfunduar në fund të rrotave dhe për fat të keq dëmtimet kanë qenë tepër të rënda, çfarë edhe ka humbur edhe jetën. Sokoli, marrim pak me rrallë, që është një zonë e popullor, kjo dihet nga kryeqytetet, por e vërtetojnë edhe pamjet që ne po shohim. Unë shikoj që ka dhe vija të bardha, shikoj që pastaj teksa nisëm së bashku këtë transmetim respektohen, pra janë qytetarë të cilët kalojnë po në vijat e bardha, por e par nga atje, çfarë ndodh? Ku është problematika, se mund të ketë edhe gabime që ne nuk mund t'i konstatojmë nga këtu. Pa diskutim, në fakt, po të shohësh vizat e bardha, Aida, janë edhe vetë bardha, por edhe të ndërprera me vizat të kuqe. Çfarë do të thotë, se kanë përparësi edhe drejtuesit e biçikletave. Në vendin ku jam aktualisht, në afërsi të ti, është edhe kursia e biçikletave e cila qëndron pra pikërisht në këtë pikë. Çfarë në një farë forme detyron drejtuesit që të kalojnë her pasere në anën tjetër të rrugës. E parashikuar nga kodi rrugor, mund të kalohet edhe me biçikletë. E megjithatë, duket se problematika kryesore pra në këtë rrugë, në këtë aks, nuk është asë mungesa e sinjalistikës, gjithashtu asë mungesa e rregullave, por duket se problemi kryesor është tek sjellja e drejtuesve të mjeteve dhe njëkohësisht edhe të kalimtarve, në rastin konkret edhe të drejtuesve të biçikletave, të cilët në një farë forme nuk respektojnë siç duhet rregullat. Ne kemi komunikuar me ekspert për të sigjuruar fakte dhe për të folur në lidhje me problematikën në këtë zonë dhe zoti Luzi që un kam pasur në intervistë ka folur. Po, përpara se të ndalemi pak tek intervista. Përpara të lutem Sokol, më lejo se ka dhe çuditëra. Për shembull, teksa na shoqëron të operatorit me pamje pam një pra drejtues biçiklete që kaloi, ndoshta ishte në vetë, po të kthehemi, shkojmë ka makina të parkuara në trotuar aty. Që zona është e populluar ne e dim, por ka dhe ndarje, ndoshta rruga është e ngushtë, nuk e di, po ka dhe çuditëra të kësaj natyre, e orientojmë pak operatorin e sjellin një herë në vëmendje dhe pastaj shkojmë dhe tek ajo se çfarë ka thënë eksperti. Patjetër, do kërkoja një plan edhe të automjetit që është parkuar pra pikërisht në pjesën ku është për drejtuesit e biçikletave, dhe nuk që ka një fenomen që ndodh goxha shpesh. Janë dy automjete aty në trotuar. Janë disa. Disa. Janë disa, në fakt i kisha në vëmendje për t'i përmendur edhe vetë personalisht, por gjithsesi këtu kemi të bëjmë fakte edhe me një trotuar dhe me një hapësirë për biçikletave mjaft të gjerë, çfarë mund të themi se plotësohen pothuajse të gjitha standardet rrugore. Dhe siç ka kthyer në parking, flasim vetë, kjo përdoret. Kjo përdoret për të parkuar edhe automjetet, pa diskutim. E po, të janë çuditëra. Gjithsesi, Sokol, ndalemi pak tek eksperti. Tani, çfarë thaj, para se ndjekim intervistën, edhe për të rikthyer, ndërkohë interesante çfarë shohet atë pas krave të tu, që ka kërkesë, ka kjo rrugë, ke shpjeguar dhe aksidentin e një dite më parë, gjithsesi, çfarë tha eksperti për ta patur një panoramë dhe pasi do ta ndjekim. Patjetër, në fakt duket se problematika kryesore në këtë zonë është se ka një qarkullim shumë të lartë të automjeteve, ndoshta e ndikuar edhe me numrin e lartë të popullsisë pra që është në këtë zonë. Problematika e dytë, sipas ekspertit Arben Luzi, është se pjesa më e madhe e drejtuesve të mjeteve kryesisht nuk zbatojnë ashtu siç duhet rregullat e qarkullimit dhe pjesa e tretë janë vetë kalimtarët dhe drejtuesit e biçikletave, të cilët duket se kanë një mungesë të theksuar për sa I përket respektimit të tyre. Për sa I përket pjesës së qarkullimit apo edhe të gjithë sinjalistikës, duket se kemi me një sinjalistik mjaftë rregullt, paktën sipas ekspertit. Nëse do të kemi një fokus tek pjesa e mesit, paktën mes karrexhatave, zoti Luzi shpjegoi që para disa viteve jashtë pretenduar që trafik ndarësja pra e automjeteve do të shërbente jo pak,
për të bërë të mundur uljen e aksidenteve. Por siç duket, kjo nuk ka mjaftuar dhe nuk ka sjell ndonjë ulje të aksidenteve, pasi aksidentet të ngjashme raportohen pothuajse çdo ditë në këtë zonë. E gjithsesi, duket se vëmendja kryesore duhet të përqendrohet tek edukimi I drejtuesve të mjeteve dhe tek kalimtarët, të cilët duhet të jenë pak më të kujdesshëm. Në këtë pikë duket se duhet të mshohen më fort, ndoshta edhe tek të gjithë autoshkollat, të cilat duhet ta kenë pak më në vëmendje gjithë situatën e krijuar. Pra, duket se kemi përplasje për shkak të një edukimi pak më të ulët të drejtuesve të automjeteve. Pak më për shikoj sa I zone ku po, edhe çfarë shikoj janë shumë nëna me fëmijë, me karroca, zonja, të cilët pra janë në rutinë, unë uroj shumë që të paktën të informohen dhe të jenë të kujdesshëm. Dhe shohim pak edhe pamje dhe do të ndjekim edhe intervista për hirë së vërtetës. Përpara se shkojmë tek intervista, shohim edhe pjesën tjetër të rrugës Sokol, pra sepse pam pjesën ku kemi ja dhe një tip që futet dhe gati për dalë me motor. Aksidenti Ai dhe aksidenti ka ndodhur pak metra më tutje, zotria që ka qenë me bicikletë thjesht po kalonte në vizat e bardha, kretë rastësisht është përplasur edhe me kamionin I cili normalisht po hetohet nga ana e policisë rrugore për të kuptuar gjithë dinamikën dhe akoma nuk ka një njoftim nëse ka apo jo. Mirë, ky zotria këtu e di që është me të kuqe se tani u hap semafori për këtë. Se për këtë po flasim. Po për këtë pikërisht po flisim pak më parë. Ky është pra mos zbatimi I rregullave të qarkullimit, mos respektimi I tyre, çfarë sjell nganjëherë edhe në ngjarje fatale ku në këtë zonë pra janë kthyer shumë të shpeshta. Në arkun kohor të një muaji kanë qenë dy aksidente. Vetëm 100 metra më tutje, do të kërkoja ndoshta edhe një plan të operatorit në afërsi të UKT-s këtu në Misto Mame, u bë edhe një tjetër aksident. Pra një grua e cila u përplas nga dy automjete dhe për fat të keq u dëmtua aqrën sa që nuk mundi do të mbjetonte. Pra, kemi një situatë të vështirë e cila siç duket sillet për shkak të mungesës së theksuar të edukimit. Në plan të parë, kemi sërish një tjetër drejtues biciklete I cili ka ndaluar krejtësisht gabim në mes të trafik ndarëse, çfarë mund të themi dhe mund të konfirmojmë edhe njërë tjetër gjitha deklaratat e ekspertit rrugor Arben Luzi, të cilin e kemi marrë në intervistë dhe kam përshtypjen. Ky është djali I ri, paktën një djali I ri e di se çfarë do të thotë të bësh një veprim të tillë, po pritet pak sa mos të vjen aty e mos të flet dy fjalë. Shihe dhe ti drejtoj mikrofonin, se nëse të vjen aty duhet më e pyetur. Se hyn me të kuqe, qëndron aty në mes, pret hapet jeshilja, kjo nuk ka logjikë. Djali, mendon që duhet zbatosh pak më mirë rregullat e qarkullimit sepse qëndrove disa kohë aty në mes të trafik ndarëse. Po qëndrova sepse do prisë semaforin. Punë mes rrugës. Është I mitur, është djali I vogël, gjithsesi. Është edhe kjo. Absolutisht. Gjithsesi, Aida është kthyer në një problematikë jo të vogël, ëh. Ne që merremi pothuajse çdo ditë me kronikën e zezë dhe me raportimet e aksidenteve, policia njofton pothuajse çdo ditë, qoftë edhe përplasje të vogla, plagosje, por kanë rezultuar shumë keqe edhe për sa i përket jetës. Pa tjetër që është një akse cili është me vëzhgim më të lartë të policisë rrugore, por gjithsesi do të edhe numri I lartë të policisë rrugore. Sokol, se po e vonoj pak intervistën, po. Të gjarja. Se po e vonoj pak intervistën, po më lejo them se çfarë kanë parë, çfarë pash dhe çfarë pam ne në Misto Mame në këtë momente. Ja, Siri, tjetëri, dikujt I prishet makina, e shtyn, dikush ecën me të kuqe, Një tjetër parkon trotuarin e kthen parking dhe nuk po shohim vetëm një, po shohim dy, tre makina aty. Një fluks me automjete të tonazheve të ndryshme. Dhe janë pra disa nga elementet. Unë të falenderoj Sokol ndërsa do të ndjekim pak edhe intervistën që tham pak më herët, me shpresën e mirë që ky komunikim së bashku të na ketë shërbyer për të ndërgjegjësuar deri diku qytetarët, ata të cilët rrezikojnë jetën çdo ditë. Ne këtu jemi në një segment ku ka jetë të humbura që vjen me një numër të lartë të aksidenteve. Ndjekim pak edhe ekspertin sepse edhe ajo na ndihmon për të ndërgjegjësuar dhe na ndihmon pra për të përcjellë një mesazh për të syrit e lirë, për të asaj që ne shohim çdo ditë. Të përshëndes edhe një herë Sokol, faleminderit, ju kemi ekspertin. Zoti Luzi, në fakt ditën e djeshme ka patur një aksident në këtë kryqëzim në zonën e Misto Mames, në këtë pjesë të semaforit,
E megjithatë duket se kjo është një zonë e cila prodhon shumë shpesh aksidente. As edhe një muaj më përpara pak a shumë në të njëjtën rrugë ka ndodhur një tjetër vdekje, por policia raporton shpesh për plasje të ndryshme, për plasje automjetesh, mos sidomos janë dëmtuar edhe drejtuesit e biçikletave. Çfarë ndodh? Çfarë nuk shkon në këtë aks rrugor brenda kryeqytetit? Ky segment rrugor është një segment tepër i ngarkuar për sa i përket fluksit të lëvizjes. Është një segment, është një nga nervat, është vërtet një nga arteriet gati kryesore të hyrjes dhe daljes në Tiranë, sidomos për pjesën jugore të Shqipërisë. Dhe këtu zgjidhja që ishte bërë para disa vitesh me vendosjen e trafik ndarësit dhe shtimin e disa semaforve ka prurë që aksidentet janë shtuar. Kjo tregon se këtu duhet menduar për vendkalimet e këmësorve, se sa për vendosjen e semaforve. Sepse shpesh herë shohim këmësorë të cilët kapërcejnë karrexhatën në vende jo të caktuar për ta. Aksidenti i dieshëm ka ndodhur pikërisht në vijat e bardha të kalimit këmësor, ku një kamion goditi një biçiklist dhe po të shikojmë vijat e bardha, po janë edhe vijat të kuqe, kanë dhe në mes vijat të kuqe që tregojnë porsinë e biçikletave. Këtu i dejohet drejtuesit të biçikletës të bëjë kapërcimin e karrexhatës nga një karrexhatë në tjetrën. Vlen të dihet se kush është semafori, sepse aty është faji njerëzor. Por biçikletat me rrugëkalimin e tyre, po të shikosh në të gjitha rrugët e Tiranës, nuk kalojnë vende kalimet që janë bërë kastile për biçikletat në trotuare, por kalojnë në shpesh herë në pjesën e karrexhatës e destinuar për qarkullimin e mjeteve, automjeteve, të themi, jo mjeteve që lëvizin me anë të muskujve apo pedaleve, mjeteve pa motor. Pyetja se çfarë thon ekspertët dhe një herë gjithçka shkon kuadër të ndërgjegjësimit të gjithë atyre që na ndjekin dhe që ndoshta për shkak të stilit jetesës si bien që shpesh herë të kalojnë aty. Është një situatë rrezikshme bilance me persona që kanë humbur jetën, ndaj kërkohet pra një kujdes i jashtëzakonshëm.